Se s'pëdel ti mjë kalzu që babën e ke pos komandante, agent dëshmore, bilenaq, tash kur filloi kjo qeverin, Ministria e Mbrojtjes na ka ndonjë medalje, po gjet atëherë se si kanë kalzu, atë se ka ditë. Si nështë nësë mirë, janë ndonjë medalje, mësë ta morëshin. I pa informu me dhona ndonjë, tash s'pëdi. Unë pe gjej vetën të argumentu, që me thonë, gjana, që shma ka marrë mendja, po du të me argumentu pse u që këja akore në cishme për shlimin në Kosovës. E s'kisha pas qef hec me ju, për shtavën edhe ka njerë kështu do akuza koti që mi bojnë, do kështu me flamurat serbise, me apëdin të shka do shok mi tafërt, pse s'pëdel ti mjë kalzu që babën e ke pos komandant të agent dëshmore. E ku ke pos komandant babën? Babi ka qeni angazhum në, do me thonë, në isniqi që mi deqanit, një fshat atë, edhe oku në pjesë e qasaj zone, oku në dheci një grupi. Do me thonë, luftet e ke pos ka liftu baba jetë? Po, nga dita parë deri në fundit, së shlagu nga Kosova, asë njerë. Okay. Ogja është dëshmor, Daja është dëshmor po ashtu, të dhëtë vramin luft, të veshën mërna struktura të rështërishë njëtore të Kosovës, Bilena që tash, kur filloj që këtë qeverin, Ministria e Mbrojtjes nga ka ndonjë një medalje për merita familjare. Anë që si ka për të isnicit është? Po, këtë atërë dhe si ka galzu, atë si ka ditë. Si nështë nësë mirë, janë ndonjë të medalje. Mësë ta morëshin. I pa informu me dhona ndonjë, është së përdi. Po, babi është modest, mirë është që është modest, po ajtë në ajerët e ka posë që të regimin e mirë për u që kanë, se ajtë thëjke që nuk o konë strukturë organizume u që këja, po, si me thonë, ideja jonë, për me qenë, si me thonë, e ka mirë mbajt, mas nej edhe qatë strukturë, mini struktura veç e veç. Kur ka posë ofenzivat mdoja, o shkatru komplet struktura. Kur ku pak ma qetë, jem po dhe një farë mobilizimi. Pra po shkatru. Po ta shti kjo nuk merët mu asë si minus, asë si... Ja, po të akuzojnë baza patriotike kështu, kur pisin më nga? Po, kështu, me Serbine kështu, po. Qëto të zakonçme. A të kanë qitë halo poster me Shajkoqe, me kësizane? Po, ma kanë qitë me Kapoqe, a din, e tashtë jakonis më i dhënu, kër nuk begje vetën atë... A di mund që janë vjeni nëndë, ma zhëndi. Kër e bojnë batonin ma të madhë, të janisë da traktore, kër e shë batonin ma i mazione. Vëq halo po që ndrojnë, a? Kësh? Batoni, halagi, papa jam i mirë. Dhe me ko vlo, kër ta bëjsh të plisën, ja që të më kryesorin, që atë, ja mas masit batonin ma transit. Ja, bërë, atë hitë se më brengosin këto, e asë nuk një kur farë nevoje në arë situ, hitë. Nashta edhe e kom pas fatin që moti me batonin e kom pas që është mirë me i përpënu këto sana, të ishë përfil komplet. Të ishë përfil komplet. Që to loj akuza, amo për shtetin jo, për shemull, nëse dalin, që po dihon, votus të vetë vendosjes, edhe thot ti e shpion e servis, dherë të ke kom. Amo kur del deputet, i cili pagut për i taksave të mija, unë me qatë deputet pa tjetër që kom e pas një balafacim e to. A i du të me më tregu mu, për shemull, Abrashi kë, e këtë, këta janë Albanian Post, mirë po këtu asgjë shqiptare s'ka. A qështu ka shkruar? Po, aje ka për obligim, mja uspjegu 20 familjeve që punojnë që ato 20 veta, pse fmitë e tynë nuk jenë shqiptar. Edhe ka me jep, a shpjegim. Në qëfar do forme ka me jep? Se ato se të leroj, as se të i kaloj. Jo, se jepim rogë. Qytetar i pak në aqën, së pëzat, me mëndërën, po është binë që ashtu është manipulu, në regullë është, a valla jo, ti që pagu është jo,